Rikthehemi këtu në studio dhe në studio do të vazhdojmë rrëfimin për 1 tetorin për protestat që shënohet sot për vjetorin e tyre. Me neve në studio është një nga aktorët kryesor të protestave, zoti Driton Lajçi. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotri Lajçi. Faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit për ftesën edhe që përkujtoni atë ngjarje të rëndësishme, meqense tash është 25 vjetori asaj ngjarje. Faleminderit për kohën edhe hapsinë që na japni për me evokuar ato kujtime. Zotri Lajçi, fillimisht si jeni? Si po ndjeni sot në këtë ditë? Po shiko, po mas 25 vjetësh më njëherë mendja të shkon mbrapa dhe përpiqesh që mos i harrosh, ti kujtosh njerëzit, ngjarjet dhe gjithashtu edhe aspektin institucional, domethënë që të kujtojmë ato ngjarje, ata njerëz, meqense mos të lëm asgjë në plumb ato plurin e harresës. Se vërtet ka qenë një ngjarje e pazakont dhe e sakrificës dhe me efekte shumë të mëdha edhe në Kosovë edhe në rrafshin ndërkombëtar. Po, realisht ka qenë një ngjarje që ka bërë një kthesë shumë të madhe, por nëse kthehemi 25 vite mbrapa, keni qenë shumë i ria, keni qenë entuziast bashkë me grupin e juaj, kështu që kur kthehesh mbrapa tash në kohë, çfarë keni në mendje kryesisht? Po, për shembull, është më rëndësi se kur kthehem mbrapa dhe e kujtojmë spari moshën atëherë, mosha jonë ka qenë si një farë loj treguesi i gatishmëris për të sakrifikuar dhe pa e menduar fort vetën, edhe pse sakrifikoheshim ne vetë, nuk e mendoheshim vetën tonë se cilat dhe tjenë pasojat, a entuziasmi rinor, a i bashkëpunimi ekipor, raportet e shkëlqyeshme me njëri tjetrin, kapërdirja e një ndonjët metet që kem pasur, që kem pas mundësi ta kem ndonjëri prej nesh, duke ditur se cili është qëllimi këtij asaj, do thotë këto janë disa arsye të cilat e kanë bërë këtë ngjarje dhe atë ekip si një histori e suksesit, sepse ju e dini, gjithmonë gati dhe gjithkund është ajo egoja e njerëzve se kush do jetë i pari, cili do jetë më i rëndësishmi. Dhe sa ne si ekip kemi pas rol komplementare, kemi plëcu njëri tjetrin, qoftë nga aspekti pamjes edhe i njohurive e rajonit e kështu me radhë. Po, në fakt, kjo protest i dha fond të politikës miqësore mes Kosovës dhe regjimit të Serbisë. A mund të shme na tregu pak më shumë detaje se kush organizoi këtë protest, se erdhi deri tek ideja për këtë protest? Po, ideja ka qenë e kohës, sepse ju e dini kanë ndodhen disa ngjarje të rëndësishme të karakterit ndërkombëtar më herët në të cilat Kosova nuk u gjend. Për shembull, ka qenë marrëveshja e Daytonit e vitit 1995, ku Kosova ka mbetë jashtë. Para kësaj, në vitin 1999, konferenca e Londres e la Kosovën jashtë duke trajtuar si çështje të drejtave të njerëzit dhe si çështje të bashkëpunimit me Serbisë. Pastaj me nishtë ato vitin 1996, marveshe në shkrua nga kryetari Rugova dhe presidenti i Serbisë Milošević për normalizimin e sistemit arsimit, respektivisht si që besonim ne, këthimin e nxënësve dhe studentve në objektet arsimore, nuk për realizohej. Gjithashtu, projekte tona rinore, studentore, që diploma jonë të jetë e vlefshme, që të punësohemi dikon, që të zhvillojmë mirëqenjen tonë, begatin tonë, që të zhvillojmë në aspektin profesional, që të gjasojmë edhe studentëve në rajon dhe me gjerë, këto kanë qenë disa prej motiveve kryesore të cilat na kanë shty neve që të shtojmë se pyetjen se kush jemi ne dhe çfarë duhet bëjmë ne dhe se si ta ndryshojmë atë gjendje. Natyrisht u tha pak, u tha thjesht kjo, me gjithatë që ta shtosh këtë pyetje, kjo pyetje ishte sfiduese edhe për aktert politik, e përmendën për Lidhen Demokratike të Kosovës, e të cila ishte forca dominuese në Kosovë dhe autoriteti i presidentit Rugova atë kohë ishte i pakontestueshëm dhe do të quna tri, do kalamaj, tash i dëshirojnë me e ndryshu këtë mozaikun politik dhe në farë mënyre ishin pyetje 1 milion dollarësh asaj kohë se cila do jetë përgjigja, sepse ju dinin këto farë situatave sfiduese kur nuk di se cili do jetë hapi tjetër dhe se cili do jetë efekti, se duke besuar, pritur, angazhuar se do bësh më mirë, ndoshta bën edhe më keq. Pastaj ishim të rinj dhe nuk kishim autoritete të besueshme as në rrafshet familjare tona, as në universitet, as në fakultet, se kush janë këta që po duhen në mënyrë me prishat varlloj asnjërat nga këto.
Po, na, kishim kriju një fa autoritetit, si me thonë, thelpsor, përmbajtsor, mrena fakulteteve tona, mrena grupit tonë dvogët, por nuk ishte mjaftushëm, sepse duhet që t'i bindim 14 fakultete dhe 7 shkollat larta, duhet që t'i bindim këtë spektin politik të asoj kohës, duhet që t'a bindim Lidhën Demokratike të Kosovës, duhet që t'a bindim... fakultetin juridik. Unë kam qenë kryetari në student fakultetit juridik, duhet që t'i bindim organizatet që qeveritate asoj kohës, sa do të vogla që ishin, duhet që t'a bindim spektin ndërkombëtar, diplomatet e huaj që vinin në Kosovë, organizatet studentore si mota në Evropë, ku do të jetë se kjo është, kjo kështu nuk bën më, edhe pse në qasje ndërkombëtare është kryer një farë përshtypje se situata është paqësore, jo ndo problemet branshat që mundem me i zgjedh, nuk ka nevojë për kriza, nuk ka nevojë probleme të tjera, dhe marrëveshja do zbatohet në shkruar me një shtator nacional të 6-s, dhe këto ishin disa prej, si më thon, argumenteve që e minimizonin rolin dhe rëndësinë tonë për të filluar me një tetor, prandaj është dashur përgatitje e madhe, disa javshë ne kemi fituar, pastaj s'po e dashur me fitu zgjedhjet në Unionin për studentëve me katër shkurt të vitit 1997, kemi fitu zgjedhjet me shumë vështërsi, kishim kundështar fakultetet tjera, gjeneratën para nesh, kishim kundështar edhe rektorat e Universitetit Prishtinës, edhe profesorët e fakultetit, sepse ishte vështirë që ti bindesh tjerë se kjo është një rrugë tjetër, natyrisht është më rrezikshme, por do jetë më e suksesshme. Po. Përmendet përgatitjet, realisht kishim pas dëshirë të kemi më shumë detaje në ato përgatitje, si kanë shkuar ato përgatitje gjatë asaj periudhe, cilat ishin disa prej vështirësive ndoshta kryesore që e kanë karakterizuar. Po spokur na kanë, a dhe do të thonë në aspektin e gjeneratave, ju e dini, ta shkollat kanë ndryshuar dhe dallimi mes gjeneratave është pak më i vogël, na kanë parëgjikuar mosh. Me bindë, për shumë raporti profesor-student ka qenë ndryshe dadhin prej sodit, autoriteti profesorit, i rektorit, i dekanit ka qenë i pakontestueshëm, i studentve ka qenë minor, jo shumë përmbajtësor, dhe kushin ju, do me thonë, ka qenë e fjole që dominante se me pa odheq fëmija shpi, kola jemi kishë odheq dy, për shumë një prej fjole që na adresojnë atë ko, ku dhe që shkonim. Ka ndodhë bje fjallëm me ka 8 mujë ditë unë e vim nga rajoni 5, 8 mujë ditë s'kom që të shpia heq, kem fjetë në përzyret e Unionit Pavarë Studente, se dhe mos me 30 shtator, 29 shtator, kem fjetë në Union, në zyra, ashtu, dhe më thonë, si kurse edhe shumica e studentve tjerë, po them kem fjetë, se s'kem fjetë heq, veç, në ota është ardhë, në kem nëjë aty, kem bo biset, protestat, ashtu, kështu, ka qenë entuziazëm i madh i studentëve, janë gëzuar shumë atë natën e 30 shtatorit, janë veshë solemnisht, me mishat bardha, vajzat janë veshë bukur, si ku që në ndasë. Dhe me thonë, gjitha e farloj paknatësie, a e farloj veshtësie, a e farloj okupimit, që e ngulfat të shpirtin rinor të studentëve të rinisë e Kosovës, ishte mushur dhe pritej si një vulkan që shpërthente, dhe një të tërë ishte aja data, ku të rinjet nuk kanë pytë se qëfar do ndodhë, janë vesë solemnisht që ku qënë në dasme në tynet, ose të martesë, ose të fesës, në ceremoni tjetër solemne. Po, zë të rilaj që cili ka qenë roli juaj në këtë organizim, se besoj që kini pasur se cili paka shumë detyrat e ndame? Po, tash, në atë kohë dosh me konë një farë edhe kalauz, edhe kamikaz. Të dyja ta. Të dyja ta. Vore tash qëfar duhe, dhe më thonë, se ju dini ka pas tash si thuhet në termat menagerial për shkimit të tyra dhe një punës ose struktura. Struktur kem pas, natyrisht, platformë, gjitha ato, por nuk më shumë me planifiku. Bje fjale një për detyrat mija ka qenë me gra një kerë, një Ford Fiesta, pa patent edhe pa registrim. Një sfidë. Njona prej atyne, edhe me gra një motor, dhe me thonë, ne për logjet e Velanis, mi amor një kojshis motorin aty, herë të e pyte, herë pa e pyte me qenë se banonin në përdrum atje, edhe ku po shkoj më dikun gjashtu, tjera, sepse edhe pronor të shtepiju ku banonim ne, në shishim në simpati, por edhe si burim rëziku, sepse ne ku kemi shkua aty, dhe më thonë, kemë qenë për cilën, prej autoriteteve tu. Këto pra pas kena sot rilaj që përna interesojnë, sepse ka pas biseda dokumentarët e ndryshim që e kërtuar një të torit, po pra pas kena dhe mënyra se qëfar keni kaluar ju, gjithmonë përduaj se ka detaje të reja nga ju. Po, naturisht, dhe më thonë, këto janë disa prej atyne, dhe po,
Kështu, domethënë, kemi shku pa pyet, pa ditë kërkon se si kemi pyet as pothuajse as familjet tona. Se bëj fjala unë vim pe rajonin Rugovës atje dhe kem pas raporte me Kushërin me presidentin Rugovës sepse ne bi Kushërin në një aspekt dhe kanë shku për shembull njerëz nga zyra presidentit te baba im te Kushërin te mi dhe kanë thonë shikoni drejtoni kem qyr dhe që tash shokon mi dhe tash s'është bash në rregull diçka. Tash ishim lidh ata antarët e familjes atje dhe gjithë çka është kjo punë? A jemi Rugovën, a je kundër Rugovës? Cili është ky efekti se natyrisht ata kanë pas për të mirë. Po gjithmonë duke u përpjek mi kuptu gjonat kontekst kohës. Edhe në ju thash në mesje telefonike, po më detyroni me e thonë një cilën nuk mund të them, ne kemi raporte të koordinuara, jemi meq, sepse qëllimi i jon nuk ishte që ta dëmtojmë as lidhën demokratike, as presidentin Rugova, mi po të kemi sa më shumë student, profesor të dalin me një të tush. E ata kanë ofsho, ha, sa mirë, që të keni të koordinum, sepse me gjithat popullit do një unitetin, pavarësisht, sidomos në atë kohë kur behej luft për eksistencë, për jetë. Jo dini në atë kohë, ndoshta ju se mani men, gjithë shka ka qenë gjuhën qirilicë, polici ka qenë simbol i frikës, mit i frikës, ka rastis, bje fjallën njëherë, kam qenë duke shkuar të stacioni autobusave në për në pej, një polet si kishë zhytë dur diçka, që apë dhe jona, kishë rejë dikona diçka, edhe po më thirë mu, më tha, më zërë më kuljetin për i gjepit. Se kishë atë farë, atë blinde në vetë ju veshë, më sëndësh, unë student. Tha, këtu o komë, se i komë dyrë të zhytë, në tha, shtimë adonë edhe, ama kuljetin, tha, më zërë 20 dinarë, qitë mi qëtu, këthe e kuljetin dhe hecë. Tash, një gjallë të agjës tjetër e kanë detyru, qa po bënë, qa ki këtë libër, vëllën shkollë. Ama librin, e kanë shtima unë e librin. Da të një bëshim hajgore të në kona, ti. Jo, dhe se na i ke morë tush, si ke morë fort me frikë. Që që shkon na i, a i shkon libra shishme, edhe, të në kasë mundin një tjetërin, dhe të po shto, sa të hajgore, si student si tri. Por, na jem duke ka njerë kështu dhe na jeve dhe në raport me ta, por na kem ditë qëllimin tonë. Bje fjalla në një vizit të korit diplomatik të ambasadës Republikës Shqipërisë nga Beogradi, që në vërtet që ishë në Beograd, erdhen në qafë, se qafa ka qenë një prej, si me thonë, i Korzove, se ajo vedia dhe sielja e trive dhe studentve ishte që të mshefen, sepse po që se dilgjën në Korzo, ishë objekti një pasigurije e një frike, edhe qafa, si veni mbëll, edhe aty me qarkullu dhe një ishë majë sigur. Momentin që kaloj këtë polici sërb, të më në atë gjithë studentet të rritë rrëllëshin, plargoshin, të kurëshin. Dhe sa artan begodhe një prej diplomatve të ambasadës Republikës Shqipërisë të në Beograd, tha që farë është kjo frikë kështu? Pse largohin? Dëshoni të asja, të asja dhe unë disa vlenjat nga vlora, ka qenë atë në kohë e zani qa ushje, dhe me thonë të problemet marsit, dhe me qenë në të shtatë, një farë revolucioni, një farë krize e madhe Shqipëris, një farë rebelimi, edhe, dhe ke, ku është shpirti rebelus, kundështus, i studentve i gjenatës re. Dhe, dhe me thonë, na ke marë gjatë qëtë kosë mësimë dhe nga ta, nga sielet e atyre. Këto janë, për shumë, disa prej shumë tjera. Do të vazhdojmë rëpimin për mes disa fotografive që do t'i komentojmë, të reguam para se t'hynim në bisejde në studi që do t'i kemi disa prej fotografive, të cilat e kanë karakterizuar dhe do t'kthejmi 25 vite mbrapa në kod duke imi komentuar disa prej fotografive, tash edhe do t'i shojmë disa prej tyre, që përbesej përveç emocioneve që ju silin, do të shojmë e pak edhe ndryshimin do shta, që ka qenë nga kjo periud e këtëre fotografive. Ja, kjo është fotografia e parë. Po, ta shi me emra pojnjeni pëthuese gjithë. Ju shini një qëndrim dinitos i të gjithëve. Së do mos tash, mos ma merë për të mburje, po edhe pozicion jem qenë ka ko që akështu dinitos, me du të vendosra, kjo është përësia nëse e lezon gjuën e trupit, dhe thëtë se
nuk po mërzitemi fare për juve. Po, edhe pozicionin ndoshta të kënë revoltën, a? Po, natyrisht, mirë për gjatë gjithë kohës ne jemi balafaquar aty me provokime. Policia serbe kanë përdor ato metodat e tyre, me na friksu edhe aty. Për shembull, atë shkopin që thuaj se ka goditjen 12 kg. Ndoshta edhe ata që janë friksu, tash e ke bukur friksohet njëri, po. Rritën gjonat pak. Edhe na drejtojnë në atëfar gypin me ujë të dvalë që kanë pas. Pastaj thonin, kur bisedonin njani me tjetrin, ky është i imi, ky është i imi, ky është i imi, qëre, anaj, aj ziu është i imi, aj me flok gjata është i imi, ato onë. Dhe one, me qenë se kisha detyën me që më pyte ma heret për, si me thonë, për marë vajtjen në teren. Dhe bëjshin a i gërë ta shok, dhe ishin që si me konë minisi punët branshme. Dhe o këthesha në, na jem krejt qeveri, hadi. Për marë vajtja, bje fjalla, kujdestartë, kanë pas shenjat identifikuese, ngjyrë kaltë dhe ngjyrë të kuqe. Ata me ngjyrë të kuqe janë kujdes që mos na hyjnë të tjerë jashtë kolonit të protestuesve të studentëve, sepse frika jonë, jo që ne kemi dashur të shkëputemi nga populli, se populli ka qenë aty, na ka përcjellë që nga fillimi, domethënë kanë dalë gra, burra, dhe edhe sot në tingëllon, dhe më thonë, një zeni gruja që thoshte se ju lumë cokola. Dhe më thonë, e mbaj mend. Dhe është një famlyre në ato momente dramatike se ne shkonim zi që farë do ndote, sepse një prej... Kur po e shojmë fotografin tash, zotri Lajqi, po e shojmë dhe zotrin Kurti, a? Tash më kryeministrin. Po. Që edhe atë periudhë kohora, shumë prezent. Po, në të Albini... Se tash, se thëmë zoti Kurti, okay, të përdoj, të referohemi. Perma ta sëjt kontekstit kohor, në është të një moment tjetër, të thëmë zoti Kurti, Albini, të thëmë, ka pas një rol të rëndësishëm në organizatën studentore, si që kemë thënë ma jetë, ne jemi kujdesur që edhe nga, edhe pamja tjetë, si të themë në tren me kohën, se shqiptartë e Kosovës dhe në përzësi shqiptartë, kanë qenë të paragjykuar nga autoritetet serbe, edhe ai farë paragjykimi është tri edhe në qoqën ndërkombëtare, duke në paraqit neve si njerëz të pa edukuar, të pa civilizuar, të pa integruar, njerëz të kufizuar, lokalista, provincionalista, e tjerë. Këto ma ka thonë për shembull në një takim që kem pas me studentë të Universitetit Beogradit, të cilët mas revolucionit studentor, u detyruan edhe autoritetet serbe një farmënyre të tregohen se kinë se nga ata nuk janë kunde rinisë dhe studentve, dhe ma ka thonë një prej udhëhecve, shiko, dhe na kemë pritë kur vijme në Prishtinë, t'i shojmë rrugët e pasfaltuara me ujë, me loqë, t'i shojmë e shtepit me qerpesht vjetra, me tjegullat të vjetruara, t'i shojmë njerë të moshuar me hundë shtremt, të pa pasër në ftyrë, të papastruar në përgjithësi, të ullur në për qoshet e shtepijave, dhe këmë një farmënyre, si mas tyre, është e farloj shqiptari i Kosovës. Sepse ju dini se kjo është politikë dhe qeveri serbe, në njërë që kur dëshërën të asylmosh, dikon duhet të paqitish sambat keq, apo eventualisht të paqitish terrorist, se në njërë që autoritetet mos me pas mshin nga tëne, edhe të kenë mbështetjen edhe popullatës vetë. Edhe kjo është një prej arsyjeve, dhe thot, edhe Albini dhe thot ka qenë kështu edhe me pamje ma, si me thonë, ma internacionale, ma... A ju kujtohet diçka që farë ka thënë gjatësaj periudhë dhe kohore nga këto prapaskenat, bindjet e ti, mendimet? Po, për shembull, Albini ka pasë, si me thënë, ndo aspekte ka qenë edhe ma konservator, edhe ma, s'po thënë, ma nacionalist, po ma konservator edhe ma i vendosën do aspekte, dhe më thonë, se spritit, sepse pritjet ishin se dhe me ky i Prishtinës edhe është ma liberal, ma kompromisagji, ma në regull, nërsa ne tjere që si ishin Prishtinës, jem ma kokfort edhe ma agresiv në një famënyre. Albini, këtë kuptim sa e përket identitetit e personalitetit ti, veç flokët e ka këndalu për i neve.
Flokët, a? Po, vetë flokët e kanë. Zotëri Laqë, jo që keshë ndryshuar edhe atë shumë. Që kemi edhe një fotografi tjetër, tash? Ja. Nuk po mendoni që ka pas në të një dalim tjetëra përveç flokëve? Jo, po thëmë sa i përket asaj kohë, më ka rasis bje fjala me qarkullu më Albinin, kishim në Shkupe, takum kryetojnë e Partisë Demokratike Shqiptare, Arben Gjaferin, edhe më në të thoqin për mduket, edhe te punkti Gërlicës ka qenë një punkti famshëm, famkeq, një kosisht edhe në kanë zbrit për autobusit, edhe në kanë do në dy dhoma, e në dëgjojshat. Po. Edhe për më pytin mu, për që në lushin me e, për që në i gore një familjë. Tha, për më pytin mu, tha, që ka është ta definicioni rrëmes. Tha, shumë jam jurist, tha, nuk e kuptaj këtë farë pune. E pyti Albinin, Albini është fakultet elektroteknike, tha, definicion e rrimës mjërë ma profesionali. Edhe, do me thonë, gjatë gjithë kohës, policinë sërbe i shite me urejtje, me urejtje të madhe. E ma djonë i thoi, shërë, shiko, ke pak, ati, pashtë, me qenë se, dhe unë, dhe kolekë tjelë, Muhammed e Bujari, kemë pas raport edhe me përfaqësues të vizës klandestine, ilegale, edhe ata ishin trajnuar edhe nga organizata ndërkombëtare, po besojone edhe jeta i kishë provu se si duhet të sillesh në raport me okupatorin, me armikun, i cili mundet aty për aty me ta marrë edhe jetën. Dhe thot, edhe ne edhe i thoshim se kesh një farë mënyre, një far kujdesit, se ati ti menagjosh emocionet, sepse qëllimi ish me fitu na, jo me hup, me hup palidhje në incident pa nevojshem adhe, si ishë për shumë rrasi, kur hypen në autobus të shku edhe, letën njëftimin, jodham letën njëftimin, Albini një farë lej, një farë kokë forësie, një farë pësem të anë në ty, pësa ashtu. Dhe thonë, tash të flasim për veti, se na i kema dhe tonë, nështë ata flasim për ne dhe ato trimri tona, por veç në këtë aspekt, dhe me thonë, ne kanë dyshu veç pamja për nëryshe, kemi pasë rol komplimentarë, si të tash fillim plëtsu, se kemi plëtsu një tjetër. Jeni takuar ndonjëherë me Kurtin këto viteve të fundit, është diskutuar kjo periudhë? Jo, se do më thonë janë veç kërë zgjedhë kryeministër, kemi shku, ja kemi uru, sepse zgjedhja ti si kryeministër në ka dhe ka ndërru gjeneratën tonë. Po. Ta shqe për këto politikat, flasim në një ditë tjetër, e bëjmë një emision. Në një temë tjetër. Në një temë tjetër. Zotëri Laqi, pas gjithë kësaj eksperiencës që keni kaluar, kësaj përvoje, a keni një mesazh për fund me na dhonë? Po. Pas 25 vjetëve. Po, shikoni, tashi porosia është që ato ngjarjet shërbejnë si motiv, mirë po në një teren tjetër. Për shembull, për mua është qetësues se fakti kur Universiteti Beogradit është i 345 në Anglisë në universitetet në botë, ndërsa Universiteti Prishtinës është i 3260, i bje fjallë. Dhe tashi ne, Kosova, meq, partner, ushtjes shërimtare e Kosovës, njerës të sakrificeve, të politikës e tjerë, kanë arrit që Kosovës të jasilin lirin. Edhe objektet universitare janë aty. Tash kushtet nuk mund themi se dalon kushtet fizike, ambienti që dalon shumë për universiteteve në rajon apo dhe me gjersen, atash po shkujmë, po vizitojmë, po ligjerojmë besa në ato universitete dhe vetë, edhe shkujmë si është. Dhe thot, por si është se kualiteti i arsimit duhet që të ngritet, dhe këto në gjarët, dhe më thonë, ma letë është me ngrit kualitetin e mësimit se sa me dalë dhe me vdek për arsimë. Kjo është, më thonë, motivi që nuk e meritojmë në asë që është një asë si kontribus që të rangohemi në për lista jotë pëlqyshme sa përket hullumtimeve shkencore që janë atë citimeve të profesorve, ato vartë ato kriterit që kanë parësysh ato organizatat që e vlerësojnë se ku jemi. Dhe më thonë, kjo është edhe e dyta se cila kohë i ka herojt e vetë, dhe se cilën kohë ka nevoj për herojt vetë. Po. Me këtë mesazh, për mbyllim, zotëri Laqi, faleminderit shumë që ishit, dhe që na rrëfyet dhe na tregua detaje nga ajo periudhë në këtë ditë jo pak të rëndësishme. Faleminderit shumë për kohën që na keni ndarë dhe për si më thonë, për respektin edhe trajtimin që i po i bëni asaj ngjarje, sepse duke bërë këtë, e respektoni atë kohë, universitetin, gjithashtu që është me rëndësi
shumë student, familje tyre të cilat e kanë dhënë edhe jetën edhe për universitet edhe për Kosovë. Faleminderit ju. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit.